nga Partia Demokratike në KAS ka theksuar se kemi të bëjmë deri tani me gabime njerëzore. Çështja e numërimit të votave është kërkesë e kandidatëve e mbështetur nga Partia Demokratike për transparencë. Më duket se të paktën kjo është e pesta herë që para ju sqaroj. Nuk është një kërkesë primare e Partisë Demokratike. Jo. Jo dhe jo. Ta ketë të qartë çdo njeri. Kërkesa e Partisë Demokratike ka të bëjë me legjimitetin e zgjedhjeve. Dhe unë mund të them se tre janë. Tre janë linjat kryesore të kontrollit që ne bëjmë. Së pari, kamerat, të cilat kanë zbuluar në mënyrë të përsëritur trenin bulgar. Kanë zbuluar aktet më të shëmtuara që damkosin farsën si një proces krejtësisht të paligjshëm. E dyta, janë administrimi i qendrës votimit, administrimi i kutisë votimit, i materialeve të votimit, proces verbaleve të votimit. Dhe e treta janë plotësimi i kërkesave të kandidatëve tanë që kanë pretendimet e tyre dhe ne nuk mund mos mbështesim transparencën. Pra, të kuptohemi. Besoj se kemi bërë gjën më të madhe. Sepse kemi faktuar këtu çdo ditë para ju se do faktoj. Se çfarë farsë shëmtuar zhvilluar me 11 maj. Për Partinë Demokratike vota ka vdekur pa hyrë në kuti. Akte të shëmtuara të krijuara, të gjitha janë të paraprogatitura. Nuk janë extempore. Të aty. Pra, besoj se bërat duhet bëj dallim për çdo qytetar. Se çfarë është numërimi i votave për kandidat dhe se çfarë është kontrolli i legjimitetit të procesit. Janë gjëra krejt të ndryshme. Vazhdoj. Zoti Berisha, Isa Mizyraj nga Ora News, kam dy pyetje. Pyetja e parë lidhet